Rreshtet e dendura të shiut janë shndruar në një sfidë për ata që jetojnë gjatë kësaj periudhe në çadra. Përmeti fundit të orit 2019, I shkaktoi dëme të pariparueshme në banesa, duke bërë që strehimi I tyre I vetëm të jetë çadra. Uji duket se ka depërtuar kudo, duke rënduar gjendjen. Ata tregojnë se është tepër e vështirë të jetosh në këto kushte, ndaj bëjnë thirrje autoriteteve për të gjetur një zgjidhje. Që pas tërmetit, ata jetojnë në çadra, por nuk kanë përfituar asgjë, megjithëse banesat janë vlerësuar si të pabanueshme. I ftohtit dhe lagështira duket se kanë krijuar edhe probleme shëndetësore për këta persona, që e cilësojnë veten si të braktisur nga institucionet përgjegjëse. Qa po bje jashk, këto çadrat janë verore, janë kalp komplet brenda dhe myka zëm brenda. Dua vetëm të zgjidhë të problemi me qenë se e kryebashkiake në ka dhënë fjallën, të vi prapë në shikoj gjendje në qa gjendje ne përjetojmë në këtë jetë katastrofe, po në I shiu gjithë brenda, po kalbën po smurë, unë jam e azëm, unë jam e smurë, të unë zja s'kam, grofi s'kam, s'kam asë një doj kondite, asë një doj gjendje nuk kam, të mushësh u shiu, të kërkosh ujë komshive, kjo është katastrofë. Shumë me vështirësi të madhe. Mas ditës 2 të tërmetit, ditës 3 të tërmetit, deri më sot jemi në çadër. Çadër që po do të lahesh futu brenda, lahesh nga ujti I shiut. Të gjitha plaçkat janë të lagura, të gjitha. Nuk e ku ulesh më. Duhet strish me karrike që mos lagesh. Komisioni I shtëpisë çoi do të dysh atje, nuk e di. Shtëpia është e pabanueshme. Në letra shkruan e pabanueshme, në fakt na nxorën me dosë dysh. Në letra është shkruar me pabanueshme. Apeli jonë është që qeveria të bëri dorë sa më shpejt tek ne që jetojmë në çadër. Mjaft me bujtjet që po kalojmë. Kemi shumë probleme shëndetësore. Kjo smundje tash si veshkat, si nervi janë nga ftofja. Dhe bindi verifikojnë që ilaçet janë dhe të shtrenjta, nuk mund të rimborsohen. Dhe pa ujë, pa gjë. Ministri thot lani duart, ministra shëndetësisë, thot lani duart 40 herë, 30 herë, duhet ruhemi nga pandemia, pse nuk vinë qobin këtu ata, ku lahemi ne, ku shplahemi, futur sa të duash ka futur, plotës, të gjithë rrobat janë të lagura. Ndonë se rreshtet e shiut nuk kanë pushuar dhe situata nuk është normalizuar, këta banorë du të vazhdojnë të qëndrojnë në çadra, pasi nuk kanë një strehim mbi krye.